një performanca është pak të mirë, të pak të në ato bashki ku gëruan, pati dhe Partia Demokratike. Partia Demokratike mendoj që nuk duhet tjetë pjesë e këti diskursi, sepse Partia Demokratike dim të gjithë, se qa ndodhë me Partia Demokratike. Partia Demokratike ishte do të ditë këtyre personave që donin të fitonin. Partia Demokratike të kërkonin vota as për logon, ndërkohë që të partë ata që nuk kanë bërë asnjë kërkesë qoftë për ta votuar logon e Partisë Demokratike, dolën duke kërkuar fajtor. Për sa përket deputetëve të Partisë Demokratike, nuk duhet të hyj të bëj analizë sepse e dim shumë mirë se si funksionon sistemi dhe koti zgjedhor në Shqipëri, se si zgjidhen kandidatët, se çfarë kriterë shpërsojnë. Unë kam qenë gjithmonë ide se 80% e deputetëve që kanë Republikën e Shqipërisë nuk duhet të jenë asroje në institucionet e shtetit shqiptar, jo deputet brenda në parlament. Gjithsesi kjo është një çështje tjetër, por unë një kategori të mirë të krye deputetëve i kam cilësuar në kuptimin popullor skutha ose në kuptimin më letrar altruist ose si thosh përfitues, cilët kam qëndruar shmish as pesh poshtë tavolinës duke parë si do rrjedhin ngjarjet, por mendoj që Partia Demokratike për zonat e tyre elektorale duhet ta mbajnë se në fund të ditës ata janë votuar në anën e logjikës Partisë Demokratike dhe unë mendoj që Partia Demokratike ka dy gjëra, do shumë gjëra tjera që duhet bëjnë në reformimin e saj. Të gjithë të lidhë deputetësh duhet përjashtohen nga çdo lloj forumi transicion Partisë Demokratike ose duhet të rihidhen në votim, qoftë edhe ata që janë antar kryesie. Dhe e dyta, duhet përjashtohet në mënyrë kategorike mundësia e tyre për të qenë përsëri në listat e Partisë Demokratike, sepse ato nuk kanë bërë atë që thejë ti detyrimin minimal për të përfaqësuar zonën për të cilën janë zgjedhur dhe kanë marrë besimin e qytetarëve. Do të thonë, kjo do të ishte minimalja dhe deputetët nuk janë rrugëtar, deputetët kanë një mision dhe misioni i tyre është për përfaqësuar interesat e qytetarëve. Nëse nuk e bëjnë këtë mision, atëherë ata duhet pushohen nga punësimi i tyre dhe duhet gjenë alternativa të tjera.